Elisa Luma, Adelina Poçi, Teuta Kurti. Kurti, dhe në mbrëmje, gjithë dy të shiqoj në ora i strepi. Sepse ti je një femër, Edona Lushaku, Anjeza Shahini, Mebli Krasnici, Art Design me të mofin. Lui, qiko, lui, vesh një tine mu. Lui, qiko, lui, se ashtu jem shkjet me shumë doka. Lui, qiko, lui, vesh një tine mu. Lui, qiko, lui, se ashtu jem shumë. Oshtë koha që mi e tregu që edhe njere urime gjithve festën e flamurit 28 në ndorim. Për krejt që të organizim që po e shihni ju vetë, është për kujdes ose ma mirë të them ka faj që ju sonë të jeni këtu edhe najna këtu edhe krejt këta mësafiri jo këtu. Menageri jonë Eron Pelegun, cilin e kësha falim deru shumë për krejt punën që e ka bo deri mësën. Edhe është koha ta është ja filloj prej daulistit Teoman Ukca. Ku janë durë, unë e shuvlaka të smisot. Vesh me shuvlaka, që ashtë. Në perkashën, Gjemil Rambo Gjini. Vek vokalat edhe nje, Fitoria, Saranda dhe Shkurta. Në gitarë, Nderim Ramadani! Në saks, misafirin, special! Dardani! Dardan Gjinoli! Në kibo! Gjengis Bosniaku! Shumë falim deri!